Infrastruktura rrugore mitet një ndër prioritetet kryesore në Rrethina. Në fakt është një ndër njësit që ka vujt prej vitesh dhe ka trashëguar një situatë shumë të keqe, kur bëhet fjalë për infrastrukturën rrugore, sidomos, ujin e pishëm, ndriçimin rrugor. Pra bëjmë fjalë për të gjitha shërbimet. Kemi filluar rishtazi punën në Grudë të re, duke bat mundur rekonstruksionin e rrugës së varrezave, një në rrugët më të frekuentuara, bëhet fjalë për rreth 4.000 individ që frekuentojnë, apo familje të tjera që frekuentojnë, jo vetëm të fshatit Grudë, por edhe të zonës e Hotit, edhe të zonës e Shtojit, të Ri, edhe të zonave të tjera, biles ka dhe nga qytetit të cilët vinë këtu, për ta frekuentuar, sepse njësër shërbime shofrohen. Këtu jemi pranë varrezave, bëhet e mundur që të shërbim ju vetëm familjarve dhe zonës rezidenciale, një zonë me investime shumë të rëndësishme nga vetë familjarët, por njëkohësisht edhe shërbesave fetare, sepse është kisha, por njëkohësisht edhe kopshtit të murgeshave dhe pa diskutim edhe shërbesave në varreza. Një detyrim në fakt i munguar prej vitesh dhe unë jam shumë e kënaqur që ne bëjmë sot të mundur. Duke rritur kështu jo vetëm besimin, por duke dhënë kështu shpresën dhe njëkohësisht edhe duke shprehë atë çfarë ne mendojmë që do të jetë ardhmja jonë, që ne do të vazhdojmë të punojmë në Grudë, ne do të vazhdojmë të punojmë në Rrethina. Po planifikojmë të vazhdojmë investimet në vazhdimsi në Grudën e Re, duke bërë mundur që hap pas hapi të përmirësojmë jetën e banorëve tanë. Kushdo që do të vinë në këtë zonë, do të mund të krahasojë atë çfarë ishte më përpara dhe atë çfarë ne po realizojmë të gjithë bashkë sot me fondet e komunitetit. Prandaj unë jam shumë e kënaqur që me këtë investim ne japim një shembull që Shkodra mund të rindërtohet dhe mund të bëhet me kontributin e njerëzve të Shkodrës. Dhe kontributi më i mirë është pikrisht ajo që ne e realizojmë në fakt përmes investimeve tona. Unë jam me plot besim që ne do të mund ta bëjmë atë të mundur në vazhdimsi. Prandaj do të vazhdojmë punën me përgjithësi, duke punuar bashkë, duke bërë të mundur që ne investimet të realizojmë të gjitha së bashku. Ne nuk kemi fonde qeveritare që të na ndihmojnë në atë çfarë është shërbimi apo infrastruktura rrugore. E megjithatë, Shkodra, Rrethinat po japin shembullin e asaj që quhet vetë qeverisje vendore, që do të thotë të qeverisësh vendin bashkë me njerëzit. Do me thënë që njerëzit të përcaktojnë kush është prioriteti, ku do të hidhen parat. Dhe ne këtë kemi bërë këtu në Grudën e Re. Prandaj do të vazhdojmë investimet dhe sigurisht duke plotësuar atë çfarë është prioriteti që vetë komuniteti përcakton.